Të ndëruar shikues, këtu afër me ndodhet edhe producenti i festivalit Isa Kurtishaj. Përshëndetje zoti Kurtishaj. Përshëndetje, mirënjama. Mirënjama, mund të na thoni se sa jeni i kënaqur deri tani me rrjedhën e festivalit? Po mendoj që edicioni si vjen, domethënë edicioni 9 i Sfikosit veç e ka marr rrugën e vitit jubilar që do të jetë viti në arshëm i 10, kështu që po mendoj si vjet faktikisht është njëri prej organizimeve dhe njëri prej edicioneve më së miri të mundshëm të organizuam deri tash, prej se ka filluar festivali faktikisht për shumë arsye. Një, për shkak që filmat konkurent kanë ardhë vazhdimisht duke u përmirësuar dhe duke konkuru regjisorë prej matë ndryshme, dhe më thonë prej, jo veç prej Kosovës dhe Zvicës, po edhe prej vendeve tjera tash. Kështu që në një farforme filmat kanë ardhë gjithsesi të bo ma konkurent, të ardhë filmat shumë ma serios, ndërsa në anën tjetër edhe na e kemi bot tashmë një përvoj, edhe nuk kemi këso probleme të organizimit të gjonave të vogla, do më thonë e kemi pas, kemi mëri me bo, se mësë me bo, kështu që e kemi bo një loj përvoje në këtë drejtim, kështu që edhe njerëzit që i vim prej Kosovës, edhe këta që i vinë më na vizitu këtu, do më thonë dim sak se ku me orientu, ku me shku, qka ata mund të vizitojnë edhe në Zvicër, do më thonë edhe jashtë programit të festivalit, kështu që edicioni si vjetën faktikisht në ka dhonë një farë loj sigurie në punën tonë që e kemi po drejtash, dhe unë po mendoj që kjo ka me shku të vazhdu dhe të përmisu në shtatë dhe halon më shumë. Po pra, me sa kuptova, unë e përdalim nga vite tjera, këtë vit pra organizimi është më me në nivel, pra filmat janë më profesional apo jo? Po, gjithsesi filmat profesional kanë qenë gjithmonë, pra arsye se na i ftojmë filmat me qenë këtu, konkurenca ka qenë po thuaj se si gjithmonë, mirë po rëndësia festivalit ka artur rritë. Në momentin që vjen, do më thonë, për shkak të viteve të vazhdushme, rritët festivali, naturisht rritët edhe kërkesa regjisorëve dhe producentëve që me konkuru këtu. Kështu që festivali tash veç e ka bu një jamën dhe ka bu një jamën kogjat mirë, kështu që njerëzit edhe regjisorët mjaft serios, regjisorët që ka një bagasht mirë të punës, kanë fillu me qenë pjesë e këti festivali. Dhe të kur t'ishaj, pra, është duke vijuar dhe më tej festivali, qëfar për të një deri në fundë? Adisi, unë menoj që festivali Sfikos funin s'po duas me diskutu, unë menoj që mas një kohë kemi me kalu të dikush tjetër, na do t'jemi themelus gjithsesi, mirë po unë menoj që festivali kome pas një tradit të gjatë, edhe unë menoj që kemi vazhdu pa ndalë, dhe sa ne mundemi, edhe unë po besoj që mundemi, se vërtit festivali ka pas një honë kogjat madhe edhe po i bënë regjisorët më një jashtëzakonisht mirë, si domos ata që po i vim prej poshtë, prej Kosovës, tu logarit në ato që këta vinë, takohen këtu, shojnë regjisorë zvicranë, shojnë regjisorë edhe të vendeve tjera të Evropës, kështu që unë e po mendoj që festivali ka me pas një jetë gjatë edhe tu e kalu prej dorës në dorë, unë e mendoj kështu, ka me qenë festivali Sfikos. Faleminderit shumë dhe ju dëshirojmë shumë sukcese. Faleminderit juve.